Tu. Toc, toc, toc. Poezia titullohet Ato thinja të argjënta. Te keshia ndër vite të thinjej, shpirti më drithërohej. Ja sho për sëri ato thinja në portret, e më duken si fijet e Penelopës, kur ente pëllur e nuk e mbaron të kur. Ashtu dhe vështrimi im, mbet o nën mbi të tëndin portret. Poezia vazhdonë, në qofë se dëshëroni. Sigurisht, pa tjetër. Sot, në ëndra kujtoj një nullat e tua të ëmbla, me atë zërin e bukur prej nëne, kur i kompozoje për mua, për te i halleve e derteve, në djepin tim shtruar me ëndje. E sot, ato ëndra t'i ledhatoj, e sot në ëndra t'i ledhatoj, ato thinja të argjënta, gjithmonë për mua janë të shtrenjta. Të thellë e kam mallin, për aromën tënde moj nën, se botën në moment ma sillje pranë, e bashkë me botën një ledhatim, një puthje. Do të ndjeni mall për nënën, ende, pavarësisht që është larguar vite më parë. Malli është aq i madh sa dhe unë emocionohem shumë, nuk ka problem. Emocionohem gjithmonë edhe gjithmonë derdh lot, po sot dua të mos i derdha të lot. Por sigurisht dashuria ka qenë e madhe për të sepse ju e përmendët, ka qenë gjithmonë pranë jush. Nuk po largohet malli pavarësisht që po shkruan kohë pas kohë për të? Për malli për nënën nuk largohet kurrë, derisa vetë do ikësh pranë saj. Kështu që un kam shumë poezi për nënën. Po thuaj se në të 5 librat e mia. Por tani kam edhe poezi, kam poezi për Kosovën. Në qoftë se ju dëshëroni, unë mund të lexoj. Sigurisht, patjetër që po. Sepse unë në Kosovë kam ardhur shpesh dhe ja keni dedikuar poezi. I kam dedikuar. Poezia e parë për Kosovën është me të cilën unë kam marrë çmimin e tretë në PEI. Edhe titullohet Prekazi Rinjallur. Sa dhëmbje bartë prekazi, kjo toke për gjakur, kjo mali përvëluar, kjo klith më ndërshekuj, me sa e sa këng e kënduar. Kësaj here prekaz nuk pëmë qaj në sytë për ty, lotët që kanë zbritur në shpirt e në zemër, kanë zënë të freskohen e pushojnë nga lodhja e pikërimit ndërshekuj. Ja, 59 të zambak shikojnë prekazin e rinjallur. E unë, bia jote prekaz, erdha nga Tirana, të ngrohem nën këtë diell pranë veror. Shumë e bukur. Zonja Negji, ishte kënaqësia madhe që u takuam. Falenderoj shumë që erdhe në këtë studio dhe po shpresoj që të takohemi sërish. Me ndonjë botim të radhës, ha? Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi. Edhe për mua ishte kënaqësi.